ta veshë Angjelusha Saliu fustanin e bardhë, ja çfarë dim deri më tani. Angjelusha Saliu, këngëtare e njohur tashmë, përveç muzikës përflitet edhe për jetën e saj private. Njihet për afërsinë e saj të ngushtë me familjen dhe për bashkëpunimet e shumta muzikore me nënën e saj. Këngët e Angjelushës kanë arritur të kapin zemrat e shumë adhuruesve, fal zërit e saj të veçantë dhe unik, që e bën atë një nga emrat më të dashur në skenën muzikore shqiptare. Sa i përket jetës së saj private, ajo preferon ta mbajë atë disi larg vëmendjes së publikut, edhe pse media është marrë mjaft me këtë pjesë të veçantë në fejesën e saj më të fijuaren. Përveç kërkesave të vazhdueshme për detaje nga media, Angjelusha tregon se gjen kënaqësi në momentet e saj personale dhe respekton jetën e saj private. Flitet se së shpejti Angjelusha do ta veshë në fustanin e bardhë, një ngjarje të cilën shumë prej fansave e presin. Fustani i bardhë është simbol i dashurisë dhe ngjall emocione të bukura në çdo martesë. Të rejet mbi këtë ngjarje janë bërë tema diskutimi në rrjetet sociale. Shumë prej fansave shikojnë Angjelushën si një inspirim për dashurinë e tyre, duke e përcjellë atë përmes rrugtimit të saj muzikore dhe personal. Çdo lëvizje e saj, nga publikimi një këngë të re deri tek postimet në rrjetet sociale, krijon një val entuziazmi tek ndjekësit e saj. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.